si një pengmarje politike, një pengmarje e cila do të marë përgjigjen e të gjithë shqiptarëve. Më lërë të të komunikoj që kam telefonuar të gjithë përfaqësuesit më të lartë të Partisë së Lirisë, Petrit Vasilin, Erisa Xhixhon dhe shumë përfaqësues të tjerë për të pyetur se çfarë do ndodhë me Partinë e Lirisë apo ku ndodhen ata dhe si e kanë marrë vesh informacionin, por asnjëri nga këta përfaqësues të Partisë së Lirisë nuk më janë përgjigjur në telefon. Ndoshta do të presim orët në vijim për të patur edhe një reagim zyrtar të Partisë së Lirisë pas arrestimit të Ilir Metës. Do doja të bëja një përmbledhje të shkurtër se kush është Ilir Meta, i rikthyer tashmë sekretari i Partisë së Lirisë më një herë pasi ai la postin e presidentit prej 5 vitesh, me rikthimin e tij Lëvizja Socialiste për Integrim ndryshoi emrin dhe u kthye në një parti të Lirisë. Ilir Meta e ka nisur karrierën e tij politike shumë herët në fillimet e viteve 90 kur ka qenë një nga anëtarët e Partisë Socialiste, më pas shkëputet nga Partia Socialiste dhe krijon partinë e tij Lëvizja Socialiste për Integrim. Gjatë këtij rrugëtimi pothuajse 3 dekadash Ilir Meta ka mbajtur një sër detyrash kryesore që nga kryeministër, i cili ka qenë kryeministër për një periudhë të shkurtër kohore, më pas ka qenë dhe ministër i jashtëm, më pas ka qenë kryetari i parlamentit dhe në fund detyra më e rëndësishme që mbajti ishte ajo e presidentit. E kuptoj, ok, Ngeleda, ndërkohë edhe me kolegët po mundohem kuptojmë çfarë pritet ndodhë tashmë në sërinë e Partisë së Lirisë, ndoshta ketë një mbledhje për siç e tha Teddy Blushi, për të marrë përgjigjen e popullit opozitar arrestimin e Ilir Metës, ndërkohë që kolegu Eni Ferati informoi pak më parë lidhur me faktin që është saktuar dhe